ne, pavarësisht se unë e them për se kjo është një lloj pjesëmarrje në krim, edhe ai duhet kishte dhënë ndërheqje nën kryetarit të Ulan Bica etj etj, edhe shokët e tij që janë aty që favorizojnë vetëm shokët e vet dhe nuk na përfaqësojnë neve. Përse duhet të prapë tek fundit, prapë tek fundit ne i konsiderojmë vëllezërit ton sepse jemi përse mendimin tuaj duhet të besojmë një Zot. Po duhet kishte dhënë ndërheqje se është një turp i madh që ai të marr pjesë në takim. Ku kisha katolike dhe unë edhe dje i falenderova, edhe kisha katolike, edhe kisha ortodokse, nuk dërgoj asnjë përfaqësues për shkak të duarve të tyre që i kanë me gjatë. Për të kuptuar pak, kjo është një çështje e cila i përket është më e madhe se sa Shqipëria. Pra po flasim për një çështje që është më e madhe se sa Shqipëria. Por Shqipëria ka patur historikisht të gjithë marrëdhëniet e saj të afërt në mbështetje, pra në mbështetjen që ne kemi patur me Izraelin. Për tek kësaj lufte, e cila ka qenë një luftë shumë e përgjakur, edhe një situatë shumë e tensionuar që nga fillimi i sulmit të Hamasit në Izrael. Por për të kuptuar pse është e rëndësishme. Çështjet të cilat ne kemi shqetësim në Shqipërinë tonë. Ju për shembull, në këtë pikë të shtetit Bektashi, keni një opinion? Ose keni folur? Po kisha mbaruar me këtë, po kam një opinion patjetër. Po do kemi mundësi që ta flasim atë, po duhet të kuptoj. Ju si besimtar, ju si besimtar musliman. Do të vazhdoj edhe aty, po ta përfundoj këtë atyre. Se e thej për shembull çështjet botërore që janë. Unë jam prej atyre fisëve të cilët kanë majtë hebrej. Edhe mbi 30 hebrej kanë nejtë tek familje tona dhe janë ushqy. Madje unë e para 2 viteve, afërsisht një vit e gjysë, kam qenë Palestinë. Vetëm për të pa xhamin dhe një maltretim prej tyre, një kontrol të habitshëm, dhe më në shtetë rëthim. E habitshme fare. Madje ja kam thonë edhe ati punëtorit sigurimit që ishte aty në kufi, i thashtë që shkjo pritje nga ju, ndërkohë që neve, ju pritëm dhe nuk ju dorëzum as njërin për jush të ushtria e Hitlerit, sa ato ju vriqin, dhe ju mbrojtëm, dërsa ju sot si puna pritni dhe si po sileni me neve. Dhe me thonë, a kështu këthehet mikpritja ju i? A kështu këthehet mikpritja ju i ndërko që neve ju kemi mbajt? Dhe nuk ju dorëzum. E qartë, po ju po flisni për një shtetë, ndërko që sot unë duhet të kuptoj, brënda një komuniteti musliman, përse shoqë që ka... Po sepse... Janë muslimanët për balë muslimanët. Po sepse komuniteti është ju uzurpu nga... Pra për te se që farë ndohë sot në botë. Po jo, ato janë... Aji institucion është ju uzurpu nga pjestar të organizatës së terroristët të Fethullah Gülenit. Edhe kjo është e vërteta. Edhe kjo është i qartë. Edhe kjo dihet. Ato në qofë se e kundërshtojnë këtë gjë, edhe nuk janë, pëse nuk ulen. Pse nuk në thirin, neve a jemi besimtar. Unë jam edhe hoqë, edhe shokë të mi që janë hoqëllarë. Po ato kur nuk ulen, madje ato të nëmvlesojnë. Ato mbajnë vetëm krahun e tyre, unë prendaj themi. Ato gjithë të vita, ato e kanë dëmtu shumë islamin. Qarë, po përse ju kanë nëmvlerësuar? Përse mendojnë që ju kanë nëmvlerësuar? Sepse ato pëlqejnë vetëm ato pjestarët e organizatës vetë. Ose ato që ju bëjnë iso atyre, që ju bëhen servila. Për shumbull, ju keni dalë në protestat të tjera... Ato nuk du njerës ju a thonë fityrë të vërtetën. Nuk du. Kam dalë edhe në protestat tjera. Flasën protestat të tjera, se ju protestat tjeni... Ju protestat tjeni besimtar, jeni dhe qytetar. Po, po, jam edhe si qytetar i Republikës Shqipërisë. Kam kërku takime me to, që të diskutojmë, që të regulojmë disa gjona, që të jemi gjithë përfshirës. Mirë po ato nuk pranojnë, nuk du në t'ja dinë, ato e njërojnë gjithë gjë. Ato thjesht, ato që ju servilosën, që bohan këshu, ato pa... Qëfar me dori ju për krimin e shtetit Bektashi? Pa diskutim që unë jam kundra asa ideje. Përse jë kundra? Por unë e thashë njërë në nuk kuptojmë ku do dali kriministri, sepse i thjesht ka fol atje, ta ne nuk e di, ka fol këtu qërë ka bë një reagim të djeshmin. Normalisht Bektashi, si që tha edhe profesori, asë nuk ka qenë të nëmvlesu, mund kam plot shokë për shemë që më vinë, si e hoqë dhe madje marin shërbime prej meje. Edhe janë njerës shumë të mirë, dhe më dhe një komunitetit tyne, asë nuk kanë asë një maltritim, s'kam pas asë i loj gjoni, asë i loj problemi, nuk e di që është një në pronave nga shteti, dijet shteti, akoma, ndosha si ka të fytyrë. Po, ju pëse jeni kundër? Dhe me thënë, ku e shini? Po jam kundër sepse në qofë se... Pra qëfar nuk ju pëlqenë në këtë ide, përsa kohë që nuk preket komuniteti musliman? Jo, këtu ka diçka brenda. Po. Dhe me thënë, unë për vete jam shumë dyshues që këtu ka një fshihet një diçka e madhe. Sepse duhet
pse duhet krijohej shteti Bektashi? Pse nuk krijohet? Në qoftë se ashtu, do doni të krijohet krijimin e një shteti musliman? Të krijohej një shtet islam. Një shtet islam. Sepse ne, sepse ne jemi mbi 70%, dhe në qoftë se të takon me kriju shtet, në takon neve. Po ja. E që të keqe ka, perandoria Osmane ka qenë 500 vite. Dhe islami, mbi 1300 vite që ka sundu botën. Nuk është ditë shka, dhe me thonë aty dolen filozof, dolen shkenstar, dolen ju e dini shumë mirë, algebra, pra ju thoni, nëse ka një shtetë të tjera, pikërisht dolin nga muslimi, a Spanja, Andaluzia ka qenë islame. Unë duhet kuptoj, ju thoni, nëse ka një shtetë, për pare se të bëhet një shtetë Bektashi, të ketë një shtetë islam në Shqipëri. Po, pa tjetër, në takon neve para atyre në qëfëse dhe jetë këshu. Më në këtu do të zi, unë nuk, prandaj thash, unë nuk e di ku e ka i... Zëtënja, po thonë falë se po ndyrhvi, po thonë, në qofë se do të mendoj ashtu, se nuk ka thotë që duhet bëhet shtetë islam, bëse. Apo jo? Normalisht as ne nuk se kam dëgjuar një kërkesë nga komuniteti musliman që jo nga prandaj e pyet sepse ishte kundër një është një mënyrë të thënit që kërkesa për shtetin Bektashi nuk është e bazuar. Por as musliman. Mos tak. Momentalisht ne nuk ne flasim gjithmonë në hipotezën nëse do të bëhet, pra nëse do të bëhet. Se unë e kuptoj edhe profesorin që të kuptojmë që të kërkojmë një shtet islam. Duhet të kemi njerëzit praktikantë që ta duan, pa diskutim që ne nuk e kërkojmë atë gjëra sepse nuk është terreni i asaj gjëje, kupton? As nuk kemi pse e themi. Megjithatë tani nuk ka ngel gjë më pa u thënë, edhe pse mos thuhet, nëse do të thosh ti, po ti si hoxha do ishje dakord me ishte, po patjetër, unë jam musliman. Edhe unë praktikoj fen time, edhe duke qenë në një shtet islam, do të kisha shumë herë më shumë liri, sepse këto liri që janë sot janë të cungume. Kjo është demokraci në thonjza, këtu nuk ka demokraci, a kupton? Mirë po. Dalim edhe pak tek. Ne nuk po kërkojmë diçka të tillë, por në qoftë se realizohet kjo e Bektashive, besoj se do të shihni përplasje shumë të mëdha. Pse përplasje të mëdha? Po patjetër, sepse ne jemi në tolerancë fetare. Jo, në tolerancë, po do ta kërkojmë edhe neve atëherë. Do ta kërkojmë edhe neve. Pse mos e kërkojmë edhe ne gjë të tillë? Domthonë me ç'të drejt do të na privohet neve dhe t'ju jepet atyre pa pas gjë me to. Pa pas asnjë lloj arsye me ato. Domthonë, ku është arsyeja? Kryeministri këtu duhet të sqaroj. Unë nuk e di se çfarë arsye është mund të sqaroj ai që ndoshta sepse ka një kryegjyshat në Shqipëri, pra në Shqipëri është kryegjyshata botërore. Po është edhe komuniteti musliman i Shqipërisë. Atje është kryegjyshata, këtu është komuniteti musliman, atje është kisha autoqefale, atje është kisha tjetër ortodokse. Pra të gjithë do të kërkojnë pastaj mendoj se kjo. Pastaj shteti është sovran, kushtetuta nuk e lejon, por hoxh besimtar i cili kërkon të ketë zërin e tij edhe në këtë ngjarje dhe thotë, nëse ndodh, e shihni ju shqetësuesat?